Mbyllësit dhe merë frymë thellë. Merë frymë thellë me barkë. Mbaj një moment. Dhe lirë frymën krejtë. Dhe ndjej një valë relaksime në gjithë trupin tëndë. Ndjej një valë relaksime në krejt trupin tëndë. Ndjej muskuj si lirohen, lëshohen. Ndjej nerva si shkrien krejt. Merë pra frymë thellë. Merë frymë thellë me barkë. Mbaj një moment. Dhe lirohe frymën krejt. Dhe ndjej një valë relaksime në gjithë trupin tëndë. Ndjej muskuj si relakso edhe nerva shkrien krejt. Dhe vazhdo të marrësh frymë thellë, brënda dhe jashtë. Teksa merë frymë, ndjej jetën brënda teje. Ndjeje gjithë paqen, harmoninë brënda teje. Dhe teksa liron frymën, me çdo frymë që liron, e ndjen se lëshon çdo gjë që nuk të shërben. Me çdo frymëmarrje që lëshon, e ndjen se bota e vjetër, ashtu si e njihje, nuk ekziston më. Nuk ekzistojnë më mendimet, idet, besimet. Dhe lirohesh nga çdo gjë e njohur, nuk ekziston, nuk ka të kaluar, nuk ka të ardhme, nuk ka asgjë. Dhe me çdo frymë që merr, e ndjen trupin si mbushet plot me jetë. Ndjeje trupin tënd si mbushet me jetë. Ndije. Dhe vendosë një moment vëmendje në zemër. Vazhdo të marrësh frymë si normalisht. Dhe vendose tani vëmendjen te zemra jote në krahror. Lësho në zemër. Ndjeje zemrën tënde. Ndjeje fuqinë e saj. Ndjeje dashurinë. Ndjeje falënderimin. Lësho në zemrën tënde. Prano me dashuri të gjithë zemrën tënde. Prano me dashuri. Ndjeje, shijoj,
përjetoj e gjithë zemrën tante. Lësho në dashuri, ndjeje fuqinë saj, ndjeje forcën e zemrës tante. Ka jetë brënda teje ndjeje. Lësho. Edhe më thellë në zemrë. Lësho, edhe më thellë në zemrën tëndë. Futu thellë dhe më thellë në zemrë. Ndjeje dhe imagjino. Me gjënoj e vetën të mam si një pikuj që shkrit në oqeanin e zemrës. Shkrit në një oqean dashurie. Lësho. Dhe shkrit krejt me dashurin në zemrën tënë. Ka dashuri në zemrë, ka pa fund dashuri në zemrën të ndë lëshohë në të. Shkriu krejt në të, ndjeje, shioj, përjetoj. Lësho në zemrën tëndë, në paqë, në dashuri, në harmoni. Dhe futu thellë dhe më thellë tani, në hapësirë, në boshllëk. Ndjeje se nuk ka asgjë, nuk ka të kaluar. Nuk ekziston asgjë, bota si e njihje nuk ekziston. Nuk ka më mendim, ndjenja të vjetra, identiteti vjetër, haro e emrin. Lëshoj të gjitha dhe shkriu krejt, lëshoj në boshllëk. Je vetëm ti, në boshllëk. Lundro në hapësirë, në paqe të plotë, në harmoni të plotë, në liri të plotë. Je i plotë, nuk asgjë, dhe nuk po përpiqesh. Të bësh asnjë gjë. Nuk ka më pretendim. Nuk ka kërkesa. Nuk ka më kontrol. Je i lirë. I lirë, i lirë, i lirë. Lësho dhe lundro në hapësirë. Je ndërgjegje pastë. I pastë. Pastër. Ndërgjegje pastër. I lirë në hapësirë. Lësho, shijoj. Është natyra jote e vërtetë. I vërtetë ti. E vërteta ti. Krejt i lirë. Në liri të plot. Dhe në këtë moment, ndjeje rreth rrotull teje, ndjeje rreth rrotull teje një energji të madhe, ndjeje rreth rrotull teje një fuqi të madhe,
Ninha energia të madhe të një dashurie, edhe më të madhe. Shijoj, ndjej dhe shkriju me ta. Bëhu një me ta. Ndjej një energji të madhe, shkriju me ta, bëhu një me ta. Është burim, krijimi, bëhu një me ta, një me gjithçka. Shkriju krejt me ta, je një me krijimin, një me burimin, je një me gjithçka. Një me gjithë jetën, një me krijuesin, ndjeje lidhjen tënde me ta, ndjeje përqafimin e dashurisë. Shkriju krejt në dashuri, lëshohu në një mendje më të madhe, shijoje ndjeje, ndjeje një energji të madhe rreth rrotull teje dhe brenda teje dhe shkriju krejt me ta. Shijoj, je një me gjithçka. Ndjeje përqafimin e dashurisë. Ndjeje burimin të përqafon në dashuri. Dhe ndjeje zemrën plot. Plot me jetë. Plot me dashuri. Wow. Ti je i plot. I plot. Dashuri. Zemra është plot me jetë. Ti ke gjithçka. Ti je gjithçka. Ti je lumturia e krijimit. Ti ke arritur gjithçka. Ka paqe për ty. Ndjeje zemrën e plot. Shijoj edhe lësho. Shijoj edhe lësho. Je i plot. Kjo është natyra jote e vërtet. Në dashuri, në harmoni, në paqë, i plot. Shijoje lidhjen tënde me burimin, lidhjen tënde me veten tënde të vërtet. Dhe në këtë pikë, në këtë moment, ka mundësi pa fund, ka frymëzime pa fund, ka ide pa fund, ka krijime pa fund. Në këtë pikë, ekziston ëndra jote perfekte, jeta jote perfekte, që është krijuar në mendjen e krijuesit. Jeta jote perfekte që është krijuar në mendjen e vetes tënde të vërtetë. Tu ekziston. E vërteta jote. Jeta jote perfekte. Potenciali jote më i lartë. Potenciali jote. Talenti jote. Shprehja unike zemrës tënde. Tashmë është krijuar. Në mendjen e burimit. Këtu ekziston. Dhe ka ide, ka frymëzim, pa fund. Dhe tani do lidhesh me ta. Do lidhesh me ëndrën tënde më të madhe. Do lidhesh me potencialin e vetes tënde të vërtet. Në këtë moment, imagjino se je
nem o sal que lhe maia. Imaginou naquele momento se ia nem o sal que lhe maia. Sal é que lhe mas, os bois, de ia ver um teatro. E é o olho de cu. Zdithnia cariga dhe u luatu. Dhe shiko për para tej një ekran gjigant kine maje. Shiko për para tej një ekran. Dhe shiko se si të ekrani. Filon dhe shfaqet. Filon dhe shfaqet një film i ri. Shfaqet filmi i jetës tënde perfekt. I shprejes tënde unike, i potencialit tënde, i ëndrës tënde më të madhe. Por shfaqet në këtë ekran. Shiko. Shiko në këtë ekran. Shikoj këtë film. Po luhet një film i ri. Është ëndra jote më e madhe. Perfekte, unike, shpreje potencialit tënd. Dhe shiko veten tënde që po lua në atë film si një personazh i ri. Shikoje çfarë po bën, si po vepron, si po ndihet, çfarë skenash je duke parë. Shikoje veten tënde në atë film. Shikoje çfarë po ndodh aty, çfarë ka realizuar, si ndihet, si mendon, si sillet, si ecën, si është veshur. Shikoje si është veshur. Wow. Duke parë këtë film. Duke parë këtë film. Ti bëhesh gjithmonë më shumë kurioz. Wow. Dhe ngrihesh në këtë moment nga karigja. Fillon të përfshihesh gjithmonë më shumë. Në mendimet e reja, në ndjenjat e reja, fillon të shikosh me kuriozitet ngjarje që po ndodhin aty. Wow. Po e shikon veten tënde me sa pasion, po e jeton jetën tek filmi i ri. Po bësh gjithmonë më shumë kurioz dhe je ngritur nga karigja. Dhe po afrohesh, afrohet e filmit. Afrote ekrani kinemas. Dhe tani është momenti. Zgjate dorën dhe e shikon që dora depërton të ekrani kinemas. Dhe mund të futesh të filmi. Dhe pasi ke zgjatur dorën, futu komplet me gjithë trupin tënd. Futu brënda të ekrani kinemas dhe futu të filmi. Tani je brënda te filmi i ri, je brënda në ëndrën tënde të re, je brënda në krijimin tënd të ri, në jetën tënde të re. Je brënda. Dhe imagjino në këtë moment, në këtë çast, se po merr frymë nga mushkërit e personazhit të ri. Po merr frymë nga mushkërit e vetes tënde të re. Je në trupin e vetes tënde të re. Wow. Kush je ti në këtë moment? Do integrojmë vetën tënde të re. Thuaj un jam. Kush je ti? Thuaj un jam ai që ka krijuar gjithë të jetë. Unë jam ai që ka realizuar këtë ëndër. Unë jam i sigur dhe i mbrojtur
në këtë jetë të re. Kam dashuri për trupin tim, kam dashuri për jetën time, për zemrën tim. Unë jam bollëku. Unë jam ai që ka realizuar këtë jetë. Thuaj unë ndjej. Unë ndjej emocionet brënda teje, cilat janë emocionet e reja. Unë ndjej gjithë frymëzim, dashurin, pasionin e jetës së re. Vetja jote e re, po e shijon ëndrën tëndë, është krijuar, s'ka ide të reja. Përjetoj, ndjej emocionet e reja, shiko, dhe se si ka marrëdhëniet me njerëzit, shiko e lumturinë, marrëdhëniet që ka, shiko e njerëzit si sillen, si japin dashuri, si festojnë për të, e urojnë, e përgëzojnë, si ndihesh, ndjej tani, si ndihesh, ke realizuar ëndrën tënde, ka ndodhur, ëndra ka ndodhur, manifestimi ka ndodhur. Je brenda në filmin e ri, si ndihesh, ndjeje tani. Në këtë moment. Dhe shijoj. Shijoj. Dhe në këtë moment shiko se si po vepron. Çfarë veprimesh të reja po bën? Unë veproj. Unë bëj. Unë ndjej fushin tim dhe veproj me kuraj. Unë veproj me kuraj. Unë zgjedh me kuraj. Si po vepron, cilat janë veprim të vetes tande të re. Në jetën e re. Ka veprime të reja. Shiko. Dhe tani kalojm të afirmimi tjetër, thuaj unë dashuroj. Unë dashuroj. Çfarë dashuron? Çfarë ke dashuruar në jetë? Ke dashuruar shëndetin, ke manifestuar shëndetin, je në një trup të shëndetshëm, ndjeje dashurinë për trupin tëndë, ke dashuruar veten tënde të re, ndjeje dashurinë për veten tënde të re, ndjeje dashurinë për krijimin tënd të ri, për manifestimin, ndjeje dashurinë për njerëzit në jetën tëndë, mënyra si sillen, ti meriton dashuri. Ndjeje në zemrën tëndë, ndjeje dashurinë për zemrën tëndë. Ndjeje dashurinë e madhe, ndjeje dashurinë për jetën e re, për krijimin e ri, për shëndetin, për fuqinë. Ndjeje dashurinë për veten tënde të re, për mendimet e reja, veprat e reja. Ndjeje dashurinë për atë që tani ke në jetën tënde. Ndjeje dashurinë për atë që tash më ke krijuar në jetën tënde. Dhe shpreh këtë dashuri. Lejoje vetën ta shprehësh plotësisht, si vetja jote e re, thuaj, unë flas të vërtetën tim, dhe fjala ime shëron, fjala ime transformon, fjala ime ka pesh, ka rëndësi. Vetja jote e re, e shpreh
po e shpreh potencialin e plot. Unë shpreh, unë flas të vërtetën tim, potencialin tim, talentin tim, idet, frymëzimet. Unë shpreh veten time të vërtet. Shijoj, po ndodh në filmin e ri. Wow, diçka e mrekullueshme po ndodh tani, pikërisht tani. Çfarë po sheh? Çfarë po sheh në këtë film? Çfarë po sheh në këtë ëndër? Thuaj unë shoh. Unë shoh. Vetëm shëndet. Unë shoh. Vetëm bukuri. Unë shoh transformim. Unë shoh ngritje. Unë shoh vetëm liri. Unë shoh manifestim. Unë shoh mrekulli. Unë shoh liri. Unë shoh çlirim. Faleminderit. Unë shoh vetëm shëndet, bukuri. Faleminderit. Unë shoh veten tim, krejt të lirë. Unë shoh manifestimin tim. Tash më ka ndodhur. Intuita ime po më drejton, dhe unë po i besoj vetes tim, sepse unë di se tash më ka ndodhur, krijimi ka ndodhur, manifestimi ka ndodhur, unë e di. Dhe në këta dituri, unë jam i plot, e di se tash më ka ndodhur. Jam kaq i lumtur, jam kaq i plot, sepse jam i lidhur, jam krejt i lidhur me mendjen universale, jam i lidhur me burimin, jam i lidhur me krijuesin, jam i lidhur me veten time të vërtet. Jam pa kufi, pa limit. Jam në harmoni. Jam në paqë. Jam i plot. Jam në dashuri. E di. Tash më ka ndodhur. Shijoj dhe lëshoj tani të ëndër në mendjen e krijimit dhe thuaj, o Zot, ta dorëzoj ty dhe e di që do e sjellësh në mënyrën më perfekte për mua dhe për gjithë të tjerë. E di se tash më ka ndodhur dhe unë po jetoj në jetën e re, në potencialin tim më të lartë, që është perfekt për mua, që është e drejta ime hynore, e drejta ime e lindjes. Dhe e di, në këtë jetë, më po shpreh veten time të plot. Ndjeje në zemrën tëndë. Ndjeje gjithë dëshorin. Për krijimin tëndë. Ja dole. Tash më ka ndodhur. Ja dole. Tash më ka ndodhur. Krijimi ka ndodhur.
Dhe në këtë moment do harmonizojmë zemrën me mendjen. Ndjej nga zemra jote. Ndjej nga zemra jote gjithë dashurinë e krijimit. Gjithë dashurinë e madhe të ëndrrës tënde ndjeje si një val. Si një val nga zemra. Në mendje. Ndjej një val nga zemra në mendje. Dhe ndjej jetën e re në mendjen tënde, dhe ndjej energjinë e re në mendjen tënde. Dhe lësho një val nga mendja në zemër. Një krijim i ri në zemër. Lësho një val nga zemra në mendje, nga mendja në zemër, nga zemra në mendje. Nga mendja në zemër, nga zemra në mendje, ndjeje dashurinë e zemrës në mendje, dhe dashurinë e mendjes në zemër. Nga zemra në mendje, nga mendja në zemër, nga zemra në mendje, nga mendja në zemër, nga zemra në mendje, nga mendja në zemër, nga zemra në mendje. Nga mendja në zemër, tash më ka ndodhur. Të dyja janë një e njëjta energji. Një energji e re është brenda teje. Krijimi i ri ka ndodhur. Tash më ka ndodhur. Je në filmin e ri. Je njeriri me mendime të reja, ndjenja të reja, bën zgjedhje të reja, veprime të reja. Wow. Dhe një histori e re është krijuar për ty, një ëndër e re, një ëndër më e madhe sa po ngritë lart. Në një krijim më të lartë. Shijoj. Ja dole plotësisht. Dhe ndjej energjinë e madhe. Ndjej gjithë dashurinë dhe falënderim. Në zemrën tënde, dhe tani vendos si duart në zemër. Vendos si duart në zemër dhe bekoje zemrën tënde me një dashuri edhe më të madhe. Bekoje trupin në shëndet të plot. Bekoje mendje në liri dhe jetën në transformim. Dhe në këtë moment, lësho një bekim për të gjithë ne. Lësho një bekim për të gjithë njerëzit që po meditojmë. Të gjithë së bashku, lësho një bekim për të gjithë. Që zemra të hapë, që trupa të shërojë, që mendje të qlirojë dhe që jetë të transformojë. Lësho një bekim nga zemra jo. Lësho një bekim nga zemrë për të gjithë. Dhe në këtë moment, në këtë qas, tani pranoje dhe ti në zemrën tënde. Pranoje bekimin tonë. Pranoje bekimin tonë dhe ndjeje në zemrën tënde si vinë bekime tonë. Ndjeje në zemrën tënde bekime, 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 vinë për ty. Që zemra jote të hapet në dashuri, trupit të shërohet, po jeton në shëndet, që mendja të lirohet dhe jeta të transformohet, ndjej bekimet tonë. Lejoje zemrë, ta shijoj, të gjithë dashurinë që dhe,
tani po vjen në drejtimin tënd. E gjithë dashuria që dhe. Gjithçka që ke dhënë në këtë jetë. Tani në këtë çast e gjithë ajo dashuri që ke dhënë, gjithçka që ke dhënë në këtë jetë. Po vjen si një energji e madhe, po vjen tek ti në zemrën tënde dhe në trupin tënd. Dhe transformim po ndodh tani në këtë çast. Ndjej energjinë, gjithë dashuria po vjen tek ti në zemrën tënde. Shijoj, pranoj, prano me dashuri. Jeta e re, sa po erdh, manifestimi, sa po ndodh, diçka e mrekullueshme, po ndodh tani, pikërisht tani, po të ndodh ty. Po të ndodhë ty. Shijoj. Ja dolë në plotësisht. Buzëqesh dhe falendero. Ndodhi. Ja dolë. Tani nga dal, mund të hapër sytë në një botë të re, si njeri, krejt i ri.